Po ti je nga krahu, jo me heq bit, ti je nga krahu tjetër. E di unë se nga krahu, cili krah je. Atë. Toli, toli, po të më puna me dorën të të nditën, se të të në të një të ishin një Gucci. Përshëndet Dori o Gucci. Dor, faleminderit shumë vllaçko. Ky më tha marr urgjent. Faleminderit që ma bëre atë që të pyeta Dor. Shumë faleminderit Dor. Inshallah në një pije nga unë të paça. Dor, një pije nga unë inshallah të paça. Rujt zoti, veç Faleminderit. me të shamë se më të vogja unë, është. U pash zio. Ja fjalën zio nuk shaj. Veti ju, vish në ne jashtë. Kam faj, ja fashe zio s'kam faj, veç që nuk i nxjerr nga live. Amili, o Mel ma kanë çelë TikTokun, o Mel. Unë vllajin tand ta njoh, njerëz të tu ti njoh, ti e di se i njoh. Se unë nuk kam fol kurrë se shtohet audienca më. Për zot, ti je djalë i mirë më. Me rob shtëpie ti je djalë i mirë. O zio, të lutem, aman, mos i Po sa vjen, po zio, ko me kërkan më. S'ja Mos i për mua, zio, janë kokë pa larë, kam faj, veç i Po jo, pranova net. po jo, o guç, o guç. Ngjë e shokin, më. Hiqni më këto telenovela. Hyj gjynah për vllanë e Po tij se ta qeshin njerëz me ne, o guç, po qeshin njerëz me në kokat tona, bu. Po e po këta po Vlla, provoj ti Marrim neve që ato vetë njerëz, kokë pa larë, të o marrim zio. që ato njerëz, o guç, të marrim që ato njerëz që na takojnë, që na japin O respekt. zio, këta po i 20 tham vet na rri e live, 20 vet rrim me to. Po ato amo që ato, po jo të prallen mileti me ne, bro vlla. Pasha zot. Gjë e shok. Po me, love you, me. Mos O zio, për për frikë ja kemi qirot rrugjeve, burgjeve, nuk është, nuk pranoj për frikë unë, zio. Po ç'lidhje ka frika këto me të shokë deri të jem në tas krejt bashk. Pranoj Po dot njeri stop. të më thuaj, jo, po zio, nuk pranoj dot njeri të më thuaj mua ke frikë. Po Nuk e pse pranoj vra dot. frikë? Ku a frika? Pse? Për atë tjetrin e zio nuk e di fare, kam faj vetë se më vite gjynah e shikoja me 100 veta, 200 veta. O zio, man, vjen gjynah për vllanë e tij, imagjinoje unë me vllanë e tij ça s'kemi bërë rrugëve. Pikërisht a takon të folish keq, le le të folë, është më i vogël, okej Mili, Zio, le të folë. jam bërë, jam ata të mëdhenj, janë bërë taksit gati, më kanë ardhur taksit, më kupto pak zio, më kanë ardhur taksit Mel, gati. valla, Mel. Qysh mund t'ja bëj unë atij barboni që rri rrugëve pa lar kokën, tiki t'ja bëj unë të mërzis vllanë e tij që është në situatë 30 vjet burg. Ku e mua Pikërisht, di po ku ti shoh faj, deri dje, vëllazën. Sot tu gatru me vllajin e vogël. sepse rash në burga. Unë e shikoj veten se kam qenë vetë në ato situata e ato çështje. Qysh mund t'ja bëj unë atë atij? o? Po ai nuk dëgjon se është Po leje hapja krahin o bu. Po e kam faj vetë që i pranova live. Aty kam bërë gabimin më të madh që i kam pranuar live. Talia aty me 100 veta. Me 100 veta live Talia. Po E flasin. Po imagjinoje, unë po them tërë këto, këta flasin me Samin për të më kapur mua fsheras në privat. E pin kafe e flasin fsherasin për të më kapur mua me Samin. Pastaj ça i bëri Sami, shiko sa bukur e injorosi dhe Sami. o. No, no, të kam vlla, o, o, guç, guç, hajde, jo, guç, të kam vlla, po s'ja vlen. Se të tani bëm bashkëpunëtor direkt, e në unë, këtu, me Shamilin. Kam vlla. Po zio, ne bëjmë edhe pa të keqen e sen. Rob të shtëpisë ke fol për Fationin shumë herë. Unë s'ta kam zanë, se s'u kam zanë emrat kur. Për Po nuk Steofin. janë, po, nuk janë krejt që ato llafe që thu ti i ke Po me thonë. Steofin unë i ato sa zio man. Nuk durova dot Prish, më. nuk janë krejt që ato llafe për ta. Se Me nuk që është hajde fjalë, po e bëjmë këtë bisedë. është fjalë, është fjalë, është fjalë. O zio, a e di ku ngeli hatri me Steofin? Më ka marrë babën në aeroport, në gjo më kuq. Po t'ja u Po, e tregoj di qa respektin djali e është, njerëzve. e di vetë A qa ka marrë djali. babën në aeroport dhe më ka thonë direkt, a babi Aleksit je, po hajde me mu prej Anglie në Tiranë Po. me muhabet. Unë. Unë e vlerësoj shumë shqiptarën, me, me më ndalu babën në situatën, të kam bo follow, po jena krejt veç e veç o mil, se është account i ri, se mu mi mshelin zio. Ja, Po, do qo, do qo, një sekond, kam vlla. Falje, Se janë vllai shumë njerëz. vllai fal. Vllai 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 vllajin e fal. Që ju kërkoj falje, po. Unë me Stofin u inatosa. U inatosa se kur dola nga burgu unë, Stofi nuk kishte drejt një të mua urdhër. E aty u Ka jap inatosa. edhe urdhin pa vetëdije, bre vlla. Po e Mbase di, se unë po e di unë- se e vlla unë jam do- edhe të mo guq, mos e bësh to se o guq ta bëjmë shta. Po dëgjova. Mbase unë unë quj si vlla, U inatosa zio. Gojën e unë bëra kam me 6 nerva. vjet më i madh, e marrim në telefon edhe U inatosa zio nuk kishte drejt Stofit provonte ti të mua urdhër. Ati e brenda sidomos o zio Fale isha. more e bëjmë pa hiri, e bëjmë pa vetëdije. O zio, unë kur dola nga i vend isha më i egër se kam qenë në jetën time, o zio, man. Po vllai, vllai falje, kërkoj falje. Unë ditës vllai, vllai falje. Gabova, unë nxitova. Dola publik, ishte nxitimi im e gabimi im. Ore me fal, falin kretër, po. Se s'kena ka me ike, pa fal, se kena hongër, kena pi, kena net, por mos vazhdojmë prap, shkjo problemi. O zio, unë nxitova, kaq ishte, kaq keq. Unë nxitova, kaq është.